Dhe armiku përbashkët partar Spaku është drejtësia sot. E mbron marrveshja që dakorcuan ditën e sotme nga Spaku. Marrveshja po ta shikoni, marrveshja nuk janë dy, marrveshjet në thelb nuk janë thjesht dy komisione, se njëri mbaroi sot. Sot i mbaroi afati, u është kjo që sapo thash. Marrveshja nuk është ato dy komisionet që morën, sterilizimi dhe timsi. Sepse sterilizimi mbaroi sot, mbaruan hetimet, Spaku e mbylli këtë dhe do filloi të ndërtoj akuzën. Dhe nuk kanë çajtojnë aty atë. U rrëzua jo. E para e dyta lidhur me çfarë ju intereson atyre, çfarë fituan. Ajo jo nën komisionet që do të bëjnë që këta hoqën dorë nga termi nën komisioneve, me sa dëgjova. Dhe i adresuan problemin komisionit ligjeve, nëpërmjet të ashtuar marrëveshje, që edhe kjo nuk ka bazë ligjore, sepse duan që të pikërisht të sfumojnë, të bëjnë ato, të kalojnë të gjitha ligjet që kërkojnë 84 vota. Dhe 84 vota, duke hequr të drejtën e komisionit, dhe komisionit ku ndërtojnë janë bipartizane. Dhe në raste, komisioni bipartizane është gjarë në fuqi, si që është komisioni për reformën zgjedhore. I pari që do të haj, dhe do me thënë, nga gjitha komisionet dhe nga gjitha çështjet, është çështja e reformës zgjedhore. Sepse Edi Ramës dihet që intereson të mbaj sistemin që ka. Për pjesën ku flitet për ndryshim sistemi, jo për arnimet që do të bëhen sipas rekomandimeve të Odirit, apo të zbatimin e futjen në ndryshimet e kodit zgjedhor, të ndonjë rekomandimi vendimit të gjykatës kushtetuese. Po komisioni për reformën zgjedhore, që është le të themi në proces me Partinë Demokratike zyrtare, në cilën pikë është? Ja pikërisht këtë është datë 21 mars. Skadon data 21. Po, pse nuk ka një produkt? Pse nuk ka le të themi një dakordsi për sa i përket? S'ka një produkt sepse produkti natyrisht është penguar nga Partia Socialiste dhe nga pjesa tjetër e opozitës. Sepse komisioni është bipartizan po gjithë përfshirës, ku të gjitha le të themi pjesët e opozitës, të gjitha partitë e opozitës janë të përfaqësuara në këtë komision. Edhe rithemelimi dhe partitë me anëtar patjetër. Anëtar. Po me anëtar ose komisioni është komisioni ka drejtën e vetos. Bashkëkryetari nuk vendos, nuk ka komisioni. Po jo, e kanë fjalën në kompetencë. Bashkëkryetari nuk ka kompetencë për të vendosur apo më. Ku kanë ngjesur procesi? Kanë ngjesur procesi se nuk kanë paraqitur asnjë platformë, as Partia Socialiste, as pjesë të tjera, as rithemelimi. Partia Demokratike ka çuar propozimin e vet këtu e 5 muaj më parë, në nëntor. Dhe është e qartë, ne kemi kërkuar ndryshim sistemi, hapjen e listave, Shqipëria një zonë elektorale për barazimin e votës, siç e thot kushtetuta, që vota është e barabartë, si në jug dhe në veri, si në qendër dhe në perëndim, në lindje dhe në perëndim të vendit. E para e dyta është votimi dhe numërimi elektronik, vota e diasporës. Asnjëra prej këtyre nuk i intereson Edi Ramës dhe nuk i intereson dhe Sali Berishës. Pra, sigur dhe Sali Berisha dhe Edi Rama nuk do të sjellë asnjë produkt. Nuk do të reformën zgjidhje. Mesa duket këta po e çojmë që mos sjellë asnjë produkt sepse doli sot bashkëkryetari i Kraut Socialist dhe tha që nuk ka asnjë produkt. Pse s'ka asnjë produkt sepse Partia Socialiste nuk ka vullnetin që ta miratojë aty. Dhe çfarë bëjnë tani? Do të bëjnë atë që tha Edi Rama. Do qëmtojnë vota. Sepse të heqesh komisionit kompetencën që është me veto dhe ta kalosh me shumicë ta lësh në duar të një komisioni tjetër që s'ka atributet e komisionit strukturës posaçme. Asnjë ta shohim si do ta përcaktoj sepse nuk ka bazë ligjore tek fundi. Dimë përbërin 2 me 2. Po ama do të jetë të shohim ajo tha Bledi Çurçi sot tha numrin do ta përcaktojnë tha komisioni ligjeve tha.